Nuk kemi guxuar ta shohim në sy babain, aktoria shumë e dashur për shqiptarët, ka rrëfyer momentet e vështira të fëmirisë së saj. Aktoria e njohur turke Demet Özdemir, të cilën në fundjavë shohim në televizionin ton në rolin e Zeynepit, ka treguar në një intervistë se fëmiria e saj nuk ka qenë aq e bukur. Demet është rritur në Izmir me prindrit, motrën dhe vëllain e saj. Aktoria ka treguar se ka përjetuar dhunë në familje dhe se babai i saj ishte aq i rrept sa të gjithë e kishin frikë. Fëmiria ime e kam kaluar në qytetin e vogël të Izmirit, jetoni me maman dhe babain, motrën dhe vllain në një shtëpi me obor. Me pak fjalë ishim një familje fshati. Babain e kemi pasur shumë të rrept. Motra ime e kishte shumë frikë. Mbaj mend që ulnim kokën kur ai ishte përpara nesh. Më pas vllaju në shpërngul në Gjermani ndërsa unë erdha në Stamboll me motrën dhe maman time. Ishin kohë shumë të vështira, ka rrëfyer aktoria.